Kosovës, a do të mbështesni këtë strategji të sigurisë? Shiko, në konsultën publike, që është, kur është vendos dokumenti, ne kemi dhënë rekomandime konkrete, të shkruara, të cilat i kemi bërë publike dhe janë publike. Mandej, kemi dhënë rekomandime edhe më tutje për mes komisionit në kuvend, dhe të gjitha këto rekomandime janë injoru nga Qeveria Republikës Kosovës. Tani, në seancat e arshme, dhe më thë në seancën e arshme, respektivisht do të vendosë në kuvend për të diskutu edhe strategi draft, dhe më thënë pa adresimin e rekomandimeve që ne ju kemi dhonë. Dhe si til, Partia Demokratike Kosovës, qëndrimi Partisë Demokratike të Kosovës, ka shumë të bëj me atë që ne si opozit konstruktive, ne nuk do të pengojmë zhvillimin e sektorit sigurisë natyrisht, sepse jemi një ndër partitë të cilat kanë ndiku në zhvillimin e sektorit sigurisë dhe avancimin e saj, duke filluar edhe nga rishikimi strategjik i sektorit sigurisë të cilën e ka udhëheqë Partia Demokratike Kosovës. Por ne nuk do të lojmë pa përmend të gjitha mangësit që i ka ky dokument dhe të cilat duhen adresu për ta bërë këtë dokument strategjik funksional. Keni parasysh, strategjia e sigurisë kombëtare nuk është dokument për të vendosë një sirtar dhe për të thonë që e kemi kry. Qëllimi ti është që të ngris nivelin e sigurisë në vend, të ngris kapacitetet e institucioneve të sigurisë, infrastrukturën e sigurisë, kapacitetet njerëzore dhe teknike, dhe t'ja mundësoj Kosovës që të mbrohet në mënyrë më efikase nga kërstimet dhe rreziqet. Ndërsa nëse një dokument i tillë nuk merr parasysh fare rekomandimet që ja kemi dhënë që ka, domethënë, probleme substanciale në të, atëherë ky dokument veç përfunduat sa për të thonë që u përfundu. Dhe kjo minimumit që ka bën është e tangon avancimin e sektorit sigurisë në vend. Ne duhet të dim gjithashtu që NATO veç ka miratu agendën 2030, ku ka pika të qarta të cilat ju rekomandojnë vendeve antare dhe atyre aspirante për të qenë në NATO, se çfarë duhet të zhvillojnë në vendet e tyre, duke u nisë edhe nga qëndrueshmëria apo reziliencia kombëtare kundrejt kërcimeve të rreziqeve. Dhe për Kosovën, për këtë qeveri, do të ishte e mençur që të adoptojë një pikë të tillë dhe të punojnë bashkë me NATO-n dhe partnerët strategjikë, siç janë SBA-t, në zhvillimin e mbarë sektorit sigurisë, duke marrë parasysh që sot siguria kombëtare përfshin një gamë shumë të madhe të dikastereve tjera, duke marrë parasysh që kërcimet dhe rreziqet sot nuk vijnë vetëm nga aktorët shtetëror, po vijnë edhe nga aktorët jo shtetëror, nga katastrofat natyrore, nga organizatat terroriste, nga kërcimet dhe rreziqet hibride e kështu me radhë. Kështu që ky sektori i sigurisë është shumë i gjerë se ka qenë më përpara dhe si rrjedhoi kërkon një qasje shumë më gjithëpërfshirëse, gjë që nuk po e shohim fare te kjo qeveri. Një tjetër zhvillim i kohëve të fundit është që rajoni është përballur pa me sulme kibernetike, ndërkohë që qeveria një javë më parë ka miratuar edhe projekt ligjin për sigurinë kombëtare. Sipas jush, pasi që thashë më herët, jeni ekspertë e sigurisë, si qëndrojmë në këtë fushë? Kisha dashur të marr një analogji. Nëse kemi një stuhi dhe dojmë të mbrojmë shtëpin, i mbyllim të gjitha dritarët dhe të gjitha dyrët. Në rastin ton, ne edhe nëse mbyllim një dritarë, të gjitha dritarët tjera dhe dera janë të hapura. Kështu që në fakt nuk e kemi siguru vendin si duhet. Në sektorin sigurisë, nuk mjafton që të adresojmë vetëm një dikaster, sidomos nuk mjafton që të adresojmë veç fornizën ligjore. Sektori sigurisë është ndërlidhur, nuk është vetëm në mes të, domethënë nuk përfshin vetëm ushtrinë, vetëm policinë, AKI-në, zjarë fiksat e kështu me radhë. Përfshin edhe shëndetësinë, përfshin edhe infrastrukturën, përfshin edhe arsimin e kështu me radhë, kështu që sektori sigurisë, kërcënimet dhe rreziqet shfaqen edhe në hapësira jetësore të cilat tradicionalisht nuk i njohim si sigurisë. Prandaj për ta mbrojtur Kosovën hermetikisht nga kërcënimet dhe rreziqet, çështja, siç thash edhe më parë, duhet të jetë gjithëpërfshirëse dhe duhet të ketë një vizion, duhet ndodhë nga lart poshtë, duhet të ketë një vizion të qartë për sigurinë për 10 vitet e ardhshme dhe të ndërtohen mandej që nga strategjia kombëtare e sigurisë, e deri te strategjitë zhvillimore të dikastereve të ndryshme, e deri te bashkëpunimi me qytetarë dhe me komunitet, të gjitha duhet
të bashkëpunojnë për të ngritë qëndrushmërinë shtetërore që po e quajnë ata, apo reziliencën kombëtare kundrejt kërcimeve dhe rreziqeve. Dhe një qasje e kur të shfaqet një problem, të reagoj pasi të ndodhë problemi, sot është qasje shumë e stërvjetruar dhe e shekullit të kaluar. Sot jemi në një kohë ku vendet e zhvilluara punojnë intenzivisht në identifikimin e hershëm të kërcimeve dhe rreziqeve, në mitigimin apo parandalimin e tyre, planifikimin për to. Dhe kjo është vetëm mënyrë që pastaj kur të ndodhin ato, domet